Përshëndetje nxënës të dashur. Në temën e sotme në biologjin 9-ta do të njihemi me Grabitqarin dhe Preja. Do të shohim se çfarë është Grabitqari, çfarë është Preja. Ndërkohë, tiparet karakteristike që I bëjnë të dallohen Grabitqarin nga Preja dhe vendi I tyre që zën në zinxhirin ushqimor. Së pari, Grabitqarët janë organizma ose themi gjallësa të cilët ushqehen me gjallësat të cilët konsiderohen ushqimi ose vakti I tyre, që është preja. Pra preja është organizmi gjatë të cilës konsumohet nga grabitqari. Përsa I përket disa prej shëmbujve të lidhjes midis grabitqarit dhe pres, kemi këto emra përkatës të gjallësave, si që janë luani dhe zebra, ariu dhe peshku, dhelpra dhe lepuri e të tjera. Ndërkohë që grabitqari dhe preja mund të gjenden në çdo pjesë të kontinentit, përsa I përket nga poli I Iberiut deri në Ekuador dhe nga maja e malit ose themi nga lartësitë më të skajshme deri në thellësitë oqeanike ose ujore më të skajshme. Dim shumë mirë që grabitqarët janë organizma, ashtu si kurse I shohim edhe për mes fotos përkatëse, të cilët ushqehen me prenë e tyre ose me mishin, që plotëson edhe të gjitha karakteristikat përkatëse të grabitqarit, por ndërko mundëson në një farë mënyre, themi dhe plotësimin e të gjitha vlerave ushqyese në përmjet konsumimit të pres nga grabitqari. Por ndërko kemi grabitqarë të ndryshëm, si kurse mund të përmënden që janë mishngrënës, por nuk ushqehen me prenë që kapin në mënyrë të drejtë për drejtë, por ushqehen me gjallësa të cilat I gjejnë të ngordhura në mjedisin ku ato janë, siç mund të jenë për shembull disa nga gjallësa të grabitqarëve që janë kojotat dhe arinjt, në një farë mënyre ata shërbejnë si pastrues të mjedisit. Disa tipare karakteristike të presë e janë të dukshme nëse ne shohim strukturën morfologjike të tyre të jashtme. Ajo që bie në pah është pjesa e syve të cilët zakonisht janë të vendosura në pamjen anash kokës në mënyrë të tillë që të mundësoj gjithë fushpamjen ose themi të ketë për para syve të vetë gjithë pamjen e mjedisit për të mbrojtu nga grabitqarët. Karakteristik tjetër është edhe kamuflajji. Kamuflajji është edhe të grabitqarët, por në rastin konkret të preja është shumë e rëndësishme në mënyrë të tillë që ti mundësoj mbijetesës në terenin në të cilën jeton për të mos u sulmuar nga grabitqarët. Gjumi është një tjetër mundësi ose themi një mënyrë për të mbrojtu nga grabitqarët, sepse zakonisht grabitqarët janë gjallësa të cilat flenë më gjatë, por preja, duke qënë se duhet jetë më vigilente, si që është rasti konkret këtu për shëmbull që kemi lopën, fle 4 orë në ditë kundrejt maces e cila fle 18 orë në ditë. Substancat toksike, disa prej preve, ose themi disa prej gjallësave për të mundësuar grabitqarëve, mbrojtjen nga grabitqarët pra, lëshojnë disa nga toksinat të cilat largojnë grabitqarin për të mos e konsumuar si vaktin e tyre. Është interesant fakti se si disa prej organizmave kamuflohen nga grabitqarët. Në foto përkatëse, për shembull, kemi disa insekte të cilat imitojnë gjethet e pembe, duke jetuar në këto mjedise, mbrohen nga grabitqarët në këtë lloj strukture që ato paraqesin, por ndërkohë jetojnë duke ushqyer me bimësinë e këto mjedise. Një karakteristik tjetër e veçantë e insekteve është edhe pamja e fluturës që imiton gjethen e tharë, ku në strukturën e flatrave të saj, në pjesën fundore, ashtu si kurse dhe ju I shihni, jepet imitimi I bishtit të gjethes që ndërko kamuflohet nga grabitqarë të ndryshëm. Këtu kemi pamjen e disa prej barngrënësve ose themi disa prej gjallësave të cilat janë në rangun e pres. Tiparet e grabitqarve
Pa tjetër që ne jemi mësuar që grabitqarët i shohim si kafsh të mëdha, të fuqishme, pa tjetër që egzistojnë këto karakteristika, por kemi dhe grabitqarë të cilët kanë relativisht, themi për masa, më të vogla se disa prej grabitqarëve të mëdhenjë. Gjithse si hynë në gamën e grabitqarëve edhe këta grabitqarë me strukturën e trupit të tyre më të vogël. Zakonisht themi, këto kafsh të cilat janë mishngrënëse, pa tjetër që duhet të kenë strukturë trupi të fuqishme për të mundësuar ndjekjen dhe konsumimin e pres në vaktin e tyre ditor. Një karakteristikë thelbësore është dhëmbët e mprehtë, nofullat e fuqishme, struktura e gjymtyrëve e fuqishme, kthetra të forta, të cilat mundësojnë kapjen e pres, por dhe një vëzhgim ose themi një shikim i mprehtë që mundëson vëzhgimin e pres edhe në distanca të konsiderueshme, themi, ja. Këtu kemi imazhin e disa prej grabitqarëve të cilët përfshihen, sikurse ne e thamë edhe në fillim fare në të gjitha mjediset e tokës, të planetit tokë, pra si në mjedisin dhe ose tokë, ose edhe në mjediset ujore të cilat janë thellësitë e oqeaneve dhe të deteve të cilat kanë grabitqarë të ndryshëm ose mishngrënës të ndryshëm. Jemi mësuar deri tashmë të themi që grabitqarët janë të gjithë të rangut të gjallësave shtazore. Bëjmë një përjashtim në të rast ku kemi një bim grabitqare në rastin e fotos që kemi këtu është Dionea, ku pasqyron për mes themi strukturës përkatëse të saj të strukturës së gjetheve një grabitqar bimor ku këto kategori bimash mundësojnë marrjen e kriprave minerale nga gjallësat të cilat bjen prej e tyre për shkak të mungesës së kriprave minerale në mjediset ku ato rriten, por jo se këto bim nuk do kryejnë procesin e fotosintezës. Pa tjetër që këto e kryejnë fotosintezën, por këto lëndë minerale të cilat zakonisht bimët i marrin nga sistemi rrënjor në mjedisin toksor ku jetojnë, nuk janë të mjaftueshme ose janë të varfra në këto mjedise, jap se këto bim hynë tek rangu i grabitqarëve. Tashmë, e dim shumë mirë që grabitqarët, ashtu sikurse dhe preja, janë pjesë e zinxhirëve ushqimor, ku në rastin e gjallësave shtazore, ne e themi që janë të gjithë të kategorisë të konsumatorëve, pasi e marrin të gatshëm mjedisin në të cilin ato jetojnë. Por se ndërsa përsa i përket bimëve, këto shfrytëzojnë energjinë diellore për të mundësuar formimin e lëndës ushqyese, si lëndë të gatshme për bim ngrënësit ose e themi për konsumatorët e rendit të parë, të cilët do të jenë në vazhdimsinë e zinxhirëve ushqimor pre të gatshme për gjithë grabitqarët në mjedisin ose në terrenin ku ato gjenden. Këtu kemi të pasqyruar një zinxhir ushqimor ku ashtu sikurse e kemi thënë dhe e rithekstojmë sërish që si hallg e parë në zinxhirin ushqimor janë prodhuesit të cilët shfrytëzojnë energjinë e diellit, patjetër në sistemin rrënjor të tyre përthithjen nga toka lagështin ose themi ujin dhe që kanë të tretur në të kriprat minerale, duke marrë nga ajri përmes hapësirës së gojzave të gjetheve të tyre dhe gazin karbonik dhe së bashku kombinohen për të na formuar lëndën ushqyese që është glukoza. E gatshme kjo për konsumatorin e rendit të parë, pra për karkalecin në rastin konkret, ku ky karkales, nëse do të shohim në vazhdimsinë e zinxhirit ushqimor, do të shërbej si pre për gjallësën pasardhëse që është konsumatori rendit të dytë që është bretkosa. Pra, në këtë rast, preja e parë është karkaleci për bretkosën. Por nëse shohim vazhdimsinë e zinxhirit ushqimor, bretkosa vetë është pre, pavarësisht faktit që është grabitqar për karkalecin, tashmë bie pre për konsumatorin e tretë që është gjarpri, ku edhe ky vetë pavarësisht faktit që në lidhje me bretkosën është i kategorisë grabitqar, do të konsumohet nga konsumatori i rendit të katërt që është shqiponja, në të cilën mbyllet dhe zinxhirin ushqimor, por që qëndron edhe në majën e grabitqarëve të përmendur në këtë zinxhir ushqimor. Përsa i përket rolit të grabitqarëve në mjedis,
është shumë thelbësor. Zakonisht ne kemi atë shprehjen që themi grabitqarët janë të dëmshëm, por nuk duhet parë në këtë këndvështrim. Pasi grabitqarët, pavarësisht faktit që sulmojnë prenë, ajo që ata synojnë, zakonisht është preja më e lehtë, ku preja më e lehtë mund të jetë një kafsh e sëmur, një kafsh e çal, një kafsh e sëmur në kuptimin që do të jetë e gatshme për të përhapur në gjithë grupin e gjallësave të saj, shumë prej sëmundjeve që mund të mbartë organizmi i saj. Ja që bëri frenimin e përhapjes së sëmundjes në tufën e të gjitha gjallësave të tjera të cilat hynë në rangun e presë. Dhe ndërkohë janë edhe gjallësat e plakura, pra bëjnë ruajtjen e biodiversitetit. Nëse do t'i referohemi një zone shumë të gjerë përsa i përket ekosistemeve më të mëdha, për sëri kafshët grabitqare ruajnë një balans biologjike ndërmjet gjallësave në këto mjedise. Nëse do të marim rastin për shumull të populatës gjallësave të ndryshme në një zonë të pyjeve tropikale, tigri bengalit për shumull, pavarësisht faktit që mund të ketë gjallësat të ndryshme si drer, antilopa, bizon, gjedh, grupime dhish, apo dhe gjallësat të tjera, që këtu tashme i kemi të përmëndura, nëse qoftë një prej këtyre preve që do të shërbesi me një për tigrin e bengalit, do të mund të zhduket, për sëri kë grabitqar do të ketë një prej gjallësave të tjera të cilat përshirë në këtë grupim gjallësash, që jetoj në këto mjedise të mëdha, ose në këto ekosisteme të mëdha. Por ndërko, shumë prej grabitqarve bëjnë të mundur pastrimin e tereneve nga kufomat e gjallësave të cilat jetojnë në këto mjedise të populluara dhe nga organizmat të tjerë. Për të mundësuar edhe njëherë një reflektim të njohurive që morëm për temën e sotme mbi grabitqarin dhe prenë, po ju lë këtë detyrë me këtë kërkesë përkatëse. Duke patur parasysh veçoritë e grabitqarve dhe presë, pse themi se grabitqarët kanë një rol të rëndësishëm në mjedisë? Ju falenderoj për vëmendjen zënës të dashur, bashkë miropafshim.